Të shumt janë futbollistët që nditën shpejt në majat e suksesit të ligave dhe garave të ndryshme. Nuk janë gjithashtu të shpesht ata që arrin të qëndrojnë për një kohë të gjatë në kulmin e futbollit ndërkombëtar, por shumë më të rrallin ata që mbesen të paharruar dhe të papërsëritshëm, si në aspektin statistikor, ashtu edhe sa i përket popularitetit ndër tifozë dhe përgjithsisht ndër adhurues të futbollit. I tillë mund të cilësohet Luis Nazario da Lima Ronaldo, i cili pa fije dyshimi është futbollisti më i popularizuar në 20 vitet e fundit, vite gjatë të cilave futbolli ka evoluar më shumë se gjatë 100 viteve të kaluara. 2 herë fituesi topit të artë dhe 3 herë fituesi çmimit të futbollistit të vitit sipas FIFA-s, Ronaldo është cilësuar nga shumica e ekspertëve si futbollisti më i talentuar që ka lindur ndonjëherë. Ai sot i dha fund karrierës së tij 18 vjeçare si profesionist. I lindur me 18 shtator 1976 në Rio de Janeiro, Ronaldo u rrit duke bërë tifo dhe duke ëndruar se do të luante për Flamengon, klub në të cilin nuk luajti asnjëherë. Luis Nazario u rrit si futbollist në klubin São Cristóvão dhe në moshën 16 vjeçare, talenti i tij ra në sy të gjitha klubeve të mëdha në Brazil. Dhe pas insistimit të legjendës së futbollit brazilian Jairzinhos, Ronaldo u transferua në Cruzeiro. Brenda një sezoni në Cruzeiro, si 17 vjeçar, Ronaldo fascinoi me lojën e tij dhe në 14 ndeshje shënoi 12 gola, duke e udhëhequr skuadrën drejt triumfit të Kupës së Brazilit. Talenti i shfaqur në edicionin e tij të parë si profesionist bëri që selektori i Brazilit Carlos Alberto Parreira ta përfshinte atë në listën e futbollistëve të grumbulluar për kampionatin botëror të zhvilluar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ronaldo atje nuk luajti asnjë minutë. Megjithatë, me vetëm 17 vjet, ai u fut në historinë e futbollit, jo vetëm brazilian, nga se reprezentacioni latin u shpall kampion i botës dhe Ronaldo me vetëm 17 vjet ishte pjesë e asaj skuadre. Me njëherë pas botërorit, Ronaldo bëri hapin vendimtar në karrierën e tij. Me sugjerimin e yllit të botërorit të vitit 1994 Rivaldos, Ronaldo ndonse shumë i ri në moshë u transferua në futbollin evropian te klubi holandez PSV Eindhoven. Sezoni i tij i parë në Europë ishte thjesht fenomenal. Ronaldo shënoi 30 gola dhe mbylli edicionin se golashënuesi më i mirë i ligës së Holandës. Ndërsa në sezonin e tij të dytë të PSV-a filluan edhe problemet e tij të para me lëndimet. Për shkak të lëndimeve, ai humbi pothuajse gjysmën e sezonit dhe shënoi vetëm 12 gola, shifër që për secilin futbollist tjetër do të ishte normale. Megjithatë, në vitin e tij të dytë në Holandë, Ronaldo ja doli që me PSV-n ta fitoi kupën e këtij shteti. Pas 2 sezoneve me PSV-n, talenti dhe aftësia e Ronaldos u dëshmua edhe në futbollin evropian, dhe në këtë mënyrë ai u bë cak i shumicës së klubeve të mëdha në Europë. Kështu në verën e vitit 1996 ai u transferua te Barcelona, që për të siguruar shërbimet e tij pagoi plot $17 milion, shifër enorme për atë kohë. Ndonse ishte vetëm 19 vjeç, ai luajti sezonin më të mirë të karrierës, kurse në fund të vitit 1996 ai u shpall lojtari më i mirë në botë sipas FIFA-s dhe u shpall i dyti sipas revistës franceze France Football. Forma perfekte e Ronaldos vazhdoi edhe në vitin 1997. Ai në 37 ndeshje në La Liga shënoi 34 gola. Në atë edicion Ronaldo shënoi gjithsej 47 gola në 49 takime me Barcelonën, duke e fituar fillimisht këpucën e artë si golashënuesi më i mirë në Europë. Me Barcelonën ai po ashtu fitoi edhe Kupën e Mbretit, Superkupën e Spanjës dhe Kupën e fituesve të kupave të Evropës në një sezon të vetëm. Në atë kohë, Liga Italiane Serie A ishte bëndshëm liga kryesore në botë dhe një nga klubet kryesore të kësaj lige, Interi, nuk e kishte fituar titullin e kampionit për 8 vite. Në vitin 1996 në kryet e klubit u emërua Massimo Moratti, i cili kishte vënë vetes mision të qartë, t'ia kthejë Interi titullin e kampionit, dhe për të arritur sa më lehtë këtë objektiv, Moratti vendosi ta transferonte futbollistin më të mirë në botë, Ronaldon. Për ta transferuar atë, Moratti vuri standardet e reja sa i përket transferimit të futbollistëve. Por brazilianin 21 vjeçar aso kohë, Interi i pagoi Barcelonës 19 milion funta, apo më shumë se 30 milion marka gjermane. 6 muaj pas transferimit në Inter, Ronaldo u shpall unanimisht nga të gjithë si futbollisti më i mirë në botë. Ai fitoi topin e tij të parë të artë dhe për herë të dytë radhazi u shpall më i miri në botë nga FIFA. Megjithatë, karriera e tij në Inter nuk shkoi ashtu siç pritej. Në edicionin e tij të parë kur ai ishte në formë, Interi e përfundoi kampionatin në pozitën e dytë, mirëpo ja doli ta fitonte kupën UEFA. Pas përfundimit të sezonit të parë me Interin, radha ishte për kampionatin botëror që do të zhvillohej në Francë në vitin 1998. Brazili, si kampion aktual i botës, kishte peshën e mbrojtjes së titullit, ndërsa por Ronaldo në aspektin personal ky ishte botërori i parë në të cilin ai ishte protagonist dhe pritet ta udhëzonte Brazilin drejt titullit të pestë. Në fillim u duk se ai do t'i arrinte këtë qëllimi pa ndonjë problem. Në fakt, deri në finalet e kampionatit Ronaldo ishte i shkëlqyeshëm. Mirëpo në ndeshjen finale Brazili u mposht nga Nikoçiri, Franca dhe mbeti pa titull. Mirëpo Ronaldo u zgjodhi si futbollisti më i mirë i botërorit. Ndërkohë, as në sezonin e tij të dytë në Inter, ai nuk arriti të fitonte titullin e kampionit të Italisë. Ndërsa pikërisht në sezonin në të cilin dukej se ai do të arrinte më në fund titullin e kampionit të Italisë në atë 1999-2000, Ronaldo mori goditjen më të madhe në karrierë.
Më 21 nëntor të vitit 1999, në takimin kundër Lecës, ai pësoi njërin prej lëndimeve më të rënda në futboll. Ronaldo lëndoi kupën e xhurit. Dëshira e madhe për ta ndihmuar Interin bëri që ai të ngutej me kthimin në fushë dhe me 12 prill të vitit 2000, pas vetëm 7 minutash në fushë, Ronaldos ju përsërit lëndimi. Kjo ishte pika më e ulët e karrierës së tij. Ai u detyrua të pushonte për më shumë se një vit dhe futbollit ju kthye në përfundim të edicionit 2001-2002. Në atë vit Interi ishte shumë afër titullit dhe Ronaldo u kthye rreth një muaj e gjysmë para përfundimit të edicionit për ta ndihmuar Interin ta fitonte titullin. Mirpo Interi e humbi titullin në javën e fundit të kampionatit në ballafaqim me Kievon në Veronë. Nga ajo ndeshje, më shumë se gjithçka tjetër, mbahet mend momenti kur Ronaldo shumë i mërzitur shpërtheu në lot dëshprimi. Mirpo sikurse secili personazh heroik, edhe Ronaldo pati forcën të kthehej sërish në maj. Përkundër lëndimit të tmerrshëm dhe zhgënjimit në fund të sezonit me Interin, Ronaldo mori edhe një herë në dorë fatin e reprezentacionit të Brazilit në kampionatin botëror të vitit 2002. Dhe në tentimin e tij të dytë, Luiz Nazario ja doli se të sillte Brazilit titullin e 5 të kampionatit botëror. Normalisht, drejt këtij suksesi, ai ishte i ndihmuar edhe nga disa prej super yjeve të tjera të futbollit e asaj kohe, si Rivaldo, Cafu, Roberto Carlos e të tjerë. Në botrorin e zhvilluar në Kore dhe Japoni, Ronaldo shënoi 8 gola, 2 prej të cilave në ndeshjen finale kundër Gjermanisë. Pas përfundimit të botrorit, shumica e klubeve e pan qartë se Ronaldo ishte kthyer në formën e tij më të mirë dhe bën çmos për ta transferuar atë, duke i shfrytzuar edhe raportet e tij të këqija me trajnerin e atëhershëm të Interit, Hector Cuperin. Në vitin 2002, ai u shpall edhe një herë futbollisti më i mirë në botë. Ky vlerësim Ronaldos ju bë për herë të tretë nga FIFA dhe për herë të dytë ai u bë fituesi i topit të art. Fillimi i shekullit 21 në futboll u karakterizua nga projekti Galacticos i Florentino Perezit, presidentit të Real Madridit. Perez, duke e ditur se asnjë projekt i Galactikeve nuk do të ishte i kompletuar pa Ronaldon, nuk u kursye për të transferuar atë. Dhe Massimo Moratti e kishte të pamundur të rezistonte ofertës së vlefshme 39 milion euro, kështu që në ditën e fundit të afatit kalimtar veror të vitit 2002, Ronaldo u bë futbollist i Real Madridit. Së bashku me Luis Figon, Zinedine Zidanin e David Beckhamin, Ronaldo ishte ylli kryesor në galaksinë e Realit, që megjithatë nuk arriti suksesin që pritej. Për 5 vjet në Real Madrid, Ronaldo fitoi 2 titujt e kampionit të Spanjës, një Superkup të Spanjës dhe një Kupë Interkontinentale. Mirpo nuk arriti të fitonte të vetmin trofe të madh që i mungon në koleksionin e trofeve të tij, Ligën e Kampioneve të Evropës. Ndërkohë, në botrorin e vitit 2006, Brazili nuk pati ndonjë sukses që duhet veçuar, por Ronaldo shënoi edhe 3 gola dhe me 15 gola në 3 kampionate botërore, ai u bë golashënuesi më i mirë në historitë e kampionateve, duke e kaluar gjermanin Gerd Müller, që kishte shënuar 14 herë. Në janar të vitit 2007, Ronaldo u transferua në Milan, rivalin historik të Interit, klubin që Ronaldo dikur e kishte dashur me shpirt. Kështu ai u bë unik edhe në një mënyrë tjetër, duke u bërë i vetmi futbollist në botë që ka luajtur për Barcelonën e Real Madridin dhe Interin e Milanin. Sido që të jetë, përvoja e tij me Milanin nuk ishte shumë e gjatë, nga se me 13 janar të vitit 2008, Ronaldo pësoi edhe një lëndim të tmerrshëm. Kësaj radhe ai lëndoi ligamentet dhe klubi italian nuk ai vazhdoi kontratën që skadoi në qershor të vitit 2008. Për një vit ai mbeti pa klub dhe atkoh filloi të stërviste me Corinthiansin dhe më 9 dhjetor të vitit 2008 ai edhe zyrtarisht u bë futbollist i Corinthiansit. Ndonse me shumë kilogram të tepërt, ai edhe në fundin e karrierës së tij ishte unik, duke shënuar gola maestral, kështu që në vitin 2009 me Corinthiansin ai e fitoi kampionatin paulista dhe Kupën e Brazilit. Viti 2010 nuk ishte gjithsesi i suksesshëm për skuadrën e tij, kurse forma e dobët e Corinthiansit vazhdoi edhe këtë vit, dhe para më shumë se një jave kjo skuadër nuk arriti të kualifikohej në Copa Libertadores. Kjo bëri se tifozët dhe gazetarët ta fajsojnë në masë të madhe Ronaldon për këtë dështim. Ai nuk arriti të durante gjithë ato akuza dhe duke e parë që forma e tij fizike nuk ja lejon që kritikuesit t'i detyrojnë të heshtin me paraqitjen e fush, ai vendosi që në moshën 34 vjeçare ta përfundoi karrierën. Kështu që Ronaldo u tërhoq nga futbolli, nga sporti i cilit më shumë i dha se sa që i mori. Ai ishte unik, jo vetëm me lojën, por edhe me personalitetin e tij. Prandaj lirisht mund të thuhet se ishte reklama më e mirë për futbollin në 20 vitet e fundit. Ronaldo ishte arsyeja që shumë fëmijë filluan të luanin dhe shumë të rritur filluan ta përcjellnin futbollin. Ishte e qartë që një ditë karrierës së tij do t'i vijë fundi, ashtu siç është e qartë se ai do të mbesë legjend dhe tashmë është vetë historia e këtij sporti. Për fund, duhet cekur edhe faktin që Ronaldo ka qenë edhe qenie shumë humane dhe ambasadori i UNICEF-it. Pikërisht në këtë cilësi, ai e ka vizituar edhe Kosovën në tetor të vitit 1999.